kjo letër mund të aktivizohet kur shkatrohet dhe shkon në Vareza. E po, aktivizoj efektin e letrës magjike të zonit nga Varezat. Falë fuqisë letrës që baba i më la. Do të bëjtë mundur t'ju zhduk nga faqja e tokës. Qfar për tua? Nuk mendoj se keme të vërtet këto qëllime. Sheri që një unë nuk do t'a bënte kur këtë gjë. Prandaj më tuaj, përse për e bënë? Përse? Sepse kjo është ajo që unë dëshiroj më shumë. Të bashkohem me mamin dhe babin tim. Do të bashkohesh me prindrit e tu? Qfar do të do të gjitha kjo? Forca tani na tregon, cili është premtimi që të ka bërë zoni. Nuk është vetëm një premtim. Është diçka më shumë. Me fuqi time të jashtëzakonshme, unë mund të rregulloj të shkuarën. Me të vërtet? Po. Më binde, unë do të ndihmoj të realizosh planin tënd. Ashtu është. Në këmbim duhet të më premtosh se do të plotësosh dëshirën time. Në rregull, por duhet ta dish se duhet të dalësh kundër Jusejt. Po, nuk më intereson më. Do të përballem me gjithçka. Shumë mirë, bra. Këtë doja të dëgjoja nga ty. Detyra ime është ju poshtë. Me mposhtjen tuaj dhe fal fuqisë së zonit, e kaluara ime do të ndryshoj dhe më në fund do të rikthehem të jetoj e lumtur me familjen time. Sheri, dëgjoj. Je me të vërtetë bindur se do të shkatrosh të gjithë qytetin e Dominos vetëm për të marrë sërish familjen tënde? Më thuaj një arsye të vetme pse nuk duhet ta bëj këtë gjë. Unë nuk kam asgjë tjetër për të humbur në këtë botë. Nuk kam asgjë të ardhme, dua të kthehem në kohën kur isha e lumtur. Fal letrës së zonit, unë heq nga loja e magjisë 5 shpirtrat që kam në pako. Çfarë? Efektet e letrës së eliminuar transferohen tek letra e zonit që marr nga Vareza. Kur zoni vjen në këtë mënyrë në fush, ai nuk mund të shkatrohet. Zoni ka fituar aftësitë e letrës së larguar dhe i ka vënë ato në praktikë. Provoni të bëni edhe një hap dhe unë do t'ju ndaloj edhe